Një shans për të gjithë, do të thot një shans për të ardhurat e tua. Një shans për kosto më të ullët jetese. Sot, çdo shqiptar paguan 13 deri në 23% tatim mbi pagën. LSI angazhohet për 0% për paga deri në 35.000 lek. 8% për paga nga 35 deri në 200.000 lek. 10% për paga mbi 200.000 lek në muaj. Sot, çdo shqiptar paguan 20% tatim mbi konsumin për të gjitha produktet dhe shërbimet ofruara. LSI angazhohet për 10% TVSH ulje të çmimeve për ushqimet bazë. Voto numri 1. Voto LSI.